Ne kemi kaluar në një moment tjetër të veçantë. Në vazhdim do të vinë një mysafir jashtëzakonshëm. Është njëri nga zërat më të bukur shqiptar. Mbarëm unë gjithmonë kështu e akceptoj edhe e konceptoj. Do të vijë me këngë, do bisedojmë bashkë e do të këndojmë bashkë. Zonë e zotëri, për ju, për ne, për të gjithë, Aziz Murati! Që flake ver, po në shkon për pjet, po ju kron azizi sotem me shoqnin e vet. Një bilbili mali to, për ju është tu i knu, o veç për juve o vlasni, me ju disponu. Hajde me një valen, po reqifteni jam, sot e po vazoj kam, o kreqiptariam. Hajde me një valen, po në rritu pani, o halve të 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 vlasni, sot e ti haroni. Atmosferë me këngën që quhet? Flake kuqe, flake verdh. Flake kuqe, flake verdh. Flak ne e bane, Aziz Murati mirë se erdhe. Nisi zeta i nërru, falgjerit shumë, që gjithmonë. Ne mundohemi që t'jemi sa më afër popullit, ata që kërkojnë, mundohemi që t'ja plëtsojmë. Edhe kështu që, fatmirësisht, falë Zotit, mundohemi edhe na... Edhe jini aty. Aty jemi, besoj. A kush e ka bërë këtë këngë? Kush janë autorët? Po, bash pitje me ven, se edhe që ata deshtë ata ceki, kjo kongë është kongë e vjetër, une që e kumë kondue, para 20 e sa viteve. Eri sjellur, me dëshiren teme, Tardian Kastratit edhe Mirtonit, shoku ton. M-Production. Edhe e kështu që kjo kongë është e vjetër nga Agim Gashi, shumë maheret,
Si s'kemi qare pa e përmen se e kem pasën Jaran edhe aj e ka bo këtë kongë, kurse one tash këtë verzionin e ri e kem bo me Ardionin, ashtu që shkum dasht, ma ka plusu dëshire në Ardioni, edhe normal, si gjithmon, pjesë e jona e ideave, është edhe Mirtoni. A ka qenë qiftelia prej fillimit e inkuadruar edhe atëherë? Edhe atëherë ka qenë, po tash e kena bo në mënyrë pak ma moderne, me një kik kështu pak ma moderne, edhe një të banë e kemi mështi, edhe kështu që është dalë bashkë për këtë kohë, edhe e kanë pritë shumë mirë, është një potpuri shumë e kançme, edhe ka pasë shumë reagime pozitive. I jemi të knashëm të gjithë. Mirë se vjenë moshë Shkupjan. Mirë se u gjithë të inderum. Apo me prejardje? Po, unë jam babën e kam bashë të Shkupit, një fshatit, do më thonë Karadak atje, kurse nonën jam një pi Kosovës, nonën e kam të Kosovës Kaçanikut, dajt i kam të Kaçanikut, e si gjithmonë thëmija ashtu thojnë edhe kanë thonë pleqë edhe qashtu pesho edhe une të vetja i kam... Ta njetëm zhvillon, banda shuri për dajt. Pa, edhe për dajt, me dajt. Realisht, me që në Kosovë nejpi, bjen që dajum ki. Po dhe? Më unë është të mbromin me bisedu me mu dhe ene. Po përse ta ku mardu të daja. Po mirë se vjenë më një. Për dri që jena taku e zbashku me ty shumë frik ishim me një neje shumë të mirë edhe... Jo që më kelon për shtipje të qatë neje, po të gjithmon më kelon për shtipje si njeri, edhe me veprat e tua me punën tone, edhe kalum shumë mirë, edhe kur më ftove, me të vërtet më mërë shumë mirë, edhe familje së të regova tash naimi. Ju keni, Aziz, ju keni venin, artistët e kanë venin të, se kjo sheshi fjallës e mirë dhe këngës e bukur Odeon. Odeon është fjallë vjetër Pelazgo i Lire, që i bjen shesh i fjallës e mirë. Odeon, teatri e ka rënjen prej neve, krit bota, mujnë mu krenu me teatrët e tyre, po rënjën e kanë të Pelazgë i Lirë shqiptarë të na. Dhe artistët si puna jote e kanë venin tu. Jo më kotë për mua vlenin nga zërat më të bukur që i kanë shqiptarët. Cilat janë këngët që identifikojnë Aziz Muratin? Për shambull, me gjithatë, të gjithë ne i kemi disa hite, që a, kjo, se këngët për artistin janë si fmit, nuk ndahen, asë një mënyrë, po. Pa, di shumë. Po të thonim, Aziz Muratin, cilat janë bashkë ato këngët që t'identifikojnë? Une, s'kam qare pa e përmen, shambull, ne... Edhe para luftës kem pas disa projekte, disa albume, në atë kohë albume të shkëshin, ashtu ishte koha, kasetat, edhe kështu që me ftesën e disa producenteve atëherë në atë kohë që ishin aktual, shemëll, kum pas ftesa, edhe normali kum përzgjedha të kongët që uni kum pas qef, po fatmirësisht janë dëgju në atë kohë, edhe bile para... Po këngët, hitët kanë sielë në skenë të mamë. Po, para disa mujve ishim në diasporë me disa kolegë, edhe ai organizatori, banu pa kajgari me ta, ai organizatori ishin edhe disa kolegë tjerë, që ishin me mosh edhe matë vjetër se one, po tha, Azizin e du, tha se është këngëtari para luftës. Edhe Madeu në bashkë ajgari me këtë kolegë dhe mi thësha, ajte li, që më dhëtë. Me të vojë. Edhe që të deshtë atëm që... Para luft e kemë posë disa konga... Ma mërmene që ju ke thonë ati grupit, a përshini kush është baba këtu? Po, dhe mërë e që... Bashë ajgari me ta se kemë qef me bo ajgari se ne si këngëtarë, si artista, edhe ashtu e kemë karakterin, do me thonë, nuk me ndojmë keq, edhe gjithmonë në i neje, pa morë parasysh edhe kus sjena për me kënu, shemëll, po me në i fjallë të mire, zbukurojme atë neje, shemëll, të posë parasysh në doshta është në mesin tonë, është nëjë biznismena, po nëjë njeri tjetër, nëjë mjeka, po nëjë hoqë, në mundome që t'ju përshtatëmi, edhe kështu që jemi edhe në atë lëmi, pak si të kanë shumë si profesion që e kemi. Mos në ambjet bërqë, këngët. Deshta të ceki punën e kongëve para lufte, janë dëgju disa kongë, pak më ndryshë se tash, edhe... Kem pas disa konga dole ashtë pubi këshin verzionin që e kumbo one, në atë ko une jam njoftë si
Aziz Murati me kongën o dola jashtë sojnon. O po bikashi. Normal konga dola jashtë po bikeshi ishte dola jashtë po bikeshi. Edhe ne e banum këtë verzionin. Faktikisht Sami Aliu e boni këtë verzion. Edhe tha kam dëshirë ta Aziz ta këndëshin këtë verzion. Edhe u prit shumë mirë. Mande e këm pas një kongë mas asoj konge, një album tjetër, mas një viti, se të edin në atë ko në viti bëshmi ka 3-4 album. Edhe u koni kemi njësur dasëm të madhe, bani mashallah, dhe ajo është dëgju shumë, e si do mos të për ahenxhe familjare. Absolutisht. Mande e këm pasën edhe disa balada që janë dëgju shumë, Moj Katile që kam kebo, ajo ka qenë edhe do tjetë, me të vërtet, Moj Katile që kam kebo, identitare për ty kështu, tamam. Për mu, shemëll, me atë kongë njifem shumë, Moj Katile, që më ke bo, ani unë ka e këndoj para teja, ti originali këtë. Dishti pati në kohën e luftës u takova me grupin Korona, që në atë kohë ishin grup gjigant, gjithë shqiptarin, do me thonë, ku kishte shqiptar. Edhe betën gjigant. Edhe betën, sidomos në atë kohë kur ishin aktual, edhe dishti fati, patëm një bashkëpunim 4 vjetë qare apo 5 qështu, edhe kem pas shumë sukses në atë ko fati jem Biles Valton Beqiri përshëndes nga zemra profesorin e nderum që e përshëndes nga zemra që më ka nejt gati unë kam qenë në atë ko shumë i ri edhe më ka nejt gati më ka majt në shpit vetën në banes edhe më ka korrigjue për shumë sene edhe Fati jem, të i ke mëre ti si erdhe tash nuk e di që ka po puna, kena pas pun shumë, po tash ështu puna dhe ma ti. Ështu edhe më shumë. Unë jo që më njëfshin njerëzit kësaj de, po ashtu deshti zoti u lidhën senat që amë grupi Korona, Nërset Buqici, une, edhe i kishim disa pjesë në dame, ata i kishim pjesë të veta. Dihe i kush farë bënë. Edhe mandej, Une nuk ndolla me projekte, mandej banum prap kong dasmash, se në atë ko shkëshin shumicën e këto producentat, ju e dini shumë mirë se ato producentat gjithmonë, anë ishin shka po hecë ma tepër, që ajo... Sikura dhe tash. Edhe sikura dhe tash. Nuk ka fërët në ndryshim të madhë dhe që... Edhe kështu që kem pas shumicën e albumeve me kong dasmash, që gjdo dasëm, gjdo aheng, gjdo kanadjet, gjdo bledhi, unë dëgjëshin atë kongë, edhe në vike mirë, normal edhe mu veç ushtu puna. Po më pas? Po më pas, i kem bo edhe disa projekte sofra me kongë dvjetra, disa bashkëpunime me një sofra e kam me Ramadan Krasniqin që e përshëndes, Vigilin Shqiptar, mandej një sofra me kongë dvjetra e kem pas me Salushin, me Vlezit Aliu e me shumë kongëtar tjerë, mande i kem pas edhe bashkëpunime tjera me Linditën, me Linda Hakaj, Ymer Bajramin, kështu me radhë, në vazhdimësi, disa duete. Qa me bo, kjo kongë është bo para pandemijës, kurse në Në kohën e pandemijës mu umbyllum kretë, ne, sidomos ne muzicetat. Umbyll puna. Kush umbylli ashtu? Umbyll bota. A umbyll bota? Po, une po du me thonë se ne si muzicetat, si këngëtar, nuk kishim ku të shkojmë, apo se tjetër punë nuk kishim, edhe ishte, do më zdo të shpia me nejten edhe me kënu. E dikush kënëjke me telefon, dikush me TikTok, u gjiroj kejlë, shëjke ato në Facebook, anë e krej, edhe në dërko u bo konga virale, qa me bo, ajo konga ka qenë e jemja, edhe une... Kush e ka shkru tekstin? Tekstin ka shkrujt Kreshniki. A Kreshnik Avdiju e ka shkru? Kreshnik Avdiju, edhe orkestrimin Ardian Kastrati. E muziken? Ardian Kastrati. A Ardian e ka bo? Po. Edhe... Mande u këndue me shumë artist, ndryshëm gjitha trojet tona që më kanë kërku të këndojnë, une karakteri im ashtu është që nuk javë ku më dalu. Kusht tha të këndosh? Kusht ishte motivi? Kusht shtyu? Ka në kishe idol? Une të them drejten gjithë mon. Do më thonë, e njëse duke pas idol dikën,
apo e ke pas trashëgimi familjare? Nuk e kum pas trashëgimi. Jo. Jo, përbes. Sa këndu kërkosh në shtëpi? Jo, jo. Është interesante se pse ka pas kërkosh, a llogaritë unë me vllaznin jam kret, vlezit i kam muzicienta, po nuk na kanë pengue print, nuk na kanë thonë pse po bani këtë punë, çka po bani këtë punë. A vă cupton? Kure filove si fëmija? Si fëmija e kum fillu pa vedie, po lagja jeme ku kum jetu une, tash nuk jetoj ati, ku kum jetu une atë lagje, gjdo ahenk, qka u baj kja, u baj që përpara dasmat në përshpia. Po. E si, si gjithmonë në shqiptarët, ka një avë përpara, i baj shmi dasmat, edhe aty, hajde aziz këno se ti e ki zonën e mirë, unë e kënojshna edhe mandej gjdo të dasëm, që u bajke pa mu nuk u bajke në atret. Që shtu të mu shmeni aty, të thonë ata mirë, mirë, ty të doke mirë. Mirë, mandej filova në për këto shësnit kulturë artistike, si Ibe Palikuqi, si Emin Duraku. A ke qenë pjesë Ibe Palikuqi? Po, kam qenë, edhe Emin Duraku. Janë dy shësni, dy ansamble për këtuat trotit të rjetën. Gjigante, gjigante me të vërtet, e mbajnë halo tradita tona, i mbajnë edhe ka shumë tri, shumë fmi ka që me valën, vazhdojnë, frekuentojnë aty të regatitën. Fenomenal. Edhe kështu që... Dhe prej aty fillove, pastaj me ndërtu solo karjerën. Po, solo karjerën, me albume, mandej fillun, ne si gjithmonë, ne shqiptarët, në për diaspor, dashte, ma shumë prej zorit që kem shkue, edhe fatmirësisht naftojshin në për diaspor, aziz e kam një lokal, apo vjen me knu, na halegji ishim, në atë ko. Ku ke këndu më shumë? Në Zvicër, në Gjermani? Për hertë por, në Zvicër, se Zvicra ka qenë veni burimi. Vazhdojnë edhe sot jetë? Po tash, po të regoj drejtë, shkoj vetëm si musafir, ose nëj ahenk familjar privat, që shkoj një dit. Atëherë këndoje gjatë? Atëherë ishte, shemëll, 96-ën për herë të parë kam qenë. 96-ën? Po, 96-ën kam qenë 17-ëqarë, 18. 17-18, djali ri. Logarit e shkum me një lokal, në nuk e dishim ku jem të shkue, po aj lokali kështë qenë lokali maj mirë në Zvicër, në Nërlikon, Belmondo, edhe para meja të kështë qenë Bujar Qamili me motrat Libova. Logarite, shemëll, ata në atë ko, shemëll, edhe emën, si të keni shuk jem, ata edhe emën edhe mbi emën. Edhe unë e mas atyne me shukt, me vlaznit, shkum aty, po në pritën mirë, edhe dy qysha, anashta ju vike gjuna që më shishin i dvogël, hajtë se ta mojë dhe të gjuna. Gjuna, po i dvogël, po zërë i gjasë, afon që në. Edhe ashtu ka fillu e jeta jeme me këtë punë artistike, në skenë. Po, edhe nuk jemi ndalën, tashmo, edhe ashtu e kam karakterin, dëshiren e kam, nuk lodhen për këtë punë, gjdo stin mundem them, gjdo stin baj diçka. Do me thonë, prodhoj diçka, anaj kong, anaj kong gurbeti, anaj kong dasmash, anaj duet, për dashni, për tri. Kur bashkë punën me kompozitorin, me tekstrusin, ju jap ide, e ndërton një ide, pastaj rrethasaj silleni? Po, zakonisht mu më njofin gjithë producentat, gjithë orkestrust, tekst shkrust, edhe e din që e kanë besimin të kone, që i kam disa idea kapshmet mira që ju pëlqenë, edhe normal gjithmonë kanë shku, shemëll, nëse e ka bo edhe orkestrusi, vijen melodika, pa më thirë mu, shemëll, me më thonë aziz, apo të pëlqenë, apo qka po me ndonë, nëse u ka qenë mirë, ku më thonë shumë mirë, nëse, jo që s'ka së konë mirë, po shemëll, po të qka s'ka pëlqyve, ke kërku me i ndryshime, ku më thonë, apo mu si që këtu, pa e ku më lip, atë ndryshimin e ku më lip, aty ku dashtë, jo shemëll ku nuk do të diçka me lip, diçka shka zdo të. Do më thënë, ja ke qëllu. Ja ku më qëllu, se mirem edhe shemëll edhe me instrumente. Do më thënë... Ju bje instrumenteve? Po, edhe instrumenteve, po. Vërtit? Cilave instrumente? Po, sintit i bje, harmonikës i bje, gjezit, bubnjeve, bateris, edhe kështu që e njofë edhe taktin e njofë edhe... Do më thënë se ke atë problem fjesht. Po, je natërshik, shkollë muzikës ke mbaru? Jo. Ja. Natërshë kemë su vetë në... Po, po. Ma kujtova të tha, a ju bje instrumenteve, tha, krej që ka jënë me tela, njoni këtë i prej atje, tha, banderava ju bjenë, se ishë...
shkrierin, e më urës e dhash da. Ja, nuk e the. Nuk e dhash. E bukur shumë. Ke frekuentu edhe në koncerte, edhe në mbrëmje, edhe në dasma, po më shumë në dasma. Po, si zakonisht... Se eksistencën e siguroj mazit pa tjetër, pa tjetër. Si zakonisht... Dhe më fanë puna jota është muzika. Po, po. Edhe njife mund si këngëtari ahenxheve familjare. Ja, ta shi edhe... profesionist për atë gjë, se profesioni jëtë puna jote është muzika. Ne im them drejten të edin, po shemëll puna punën e siel. Nëse shemëll e ke bo nëjë këngë të mirë, edhe je bo virala, po shemëll je bo hit me nëjë këngë, edhe të thrasin, nuk kanë dëgju live kur, shemëll nëjë trevë, që s'ka një uri për ty, po të kanë dëgju të ka po, edhe t'i shemëll, sa donë mja lypë, ndoshta ti e paj, edhe ti kime shku ati. Nëse ti nuk e kryin punën ati ku duhet me kry, a i ndoshta ka me tonën faliminderit, se s'ko qare pa tonë faliminderit, a mu ndoshta me mrena, ka me tonën haram të kofshin, se s'ma bon e mirë. E ne mundohemi në atë pjesë që ti jemi shumë korekt, precis, me bë punën të manë. Me bë punën, ashtu si që ka hije edhe mundohme që kretë familjes t'ja plëcojmë dëshiren, aty është mbrëmje familjare, është prindi, janë dajt, janë tezet, janë halat, janë nipat, bijat, që shqytojt. Edhe shqyrzotit, kretëve ja u kena kushtu kongë. Edhe ka plët kongë. Nash për bija, nash për dajt, nash për tezi, nash për... Edhe plët kongë nga ka. Edhe që si... Sa t'u ka lu daja, na hajde për dajen. Për dajen. Edhe daja. Me bo me pas pare doja, një akë 3-4 herë, po? Dojen, mos nuk nalmi mu, veshte doja shkojnë. A ti kanë dhonë gjithë herë, po? A kanë dhonë, mos me ti dhonë e jetë? Valoj, me së më kanë dhonë, pasha së. A të kanë dhonë, dhe? Ja, së më kanë dhonë. Ti kanë dhonë gjithë. A di, se jam i sinqertë, e të regoj ato, se nuk është marë me të regu. A ke pasë në i rast të veçantë, do me thonë që të ka bo, me thonë, pse po merëm me muzikë, që t'ka rëndu përshka këtë edhe jo organizimit mirë, të vështërsive, të sjeljes, të improvizimit. A ke pas në i rast? Shive, ne përbora... Nuk përdu me të bo me kajt, nuk ka në rrëmë. Jo, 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 jesë me s'ki merak, jo. Jo, une, ata që e mendoj edhe do t'a them, deri sot nuk ka ndodha jo, përshka se shemëll nëse në thrasin në diaspor. Une kam parasysh që organizatorët, kretë organizatorët janë njëtë. A ke mashkull, a ke femën, se shkojmë edhe në për organizime... Kur janë femën atë organizatorët? Amo janë njëtë ato. Shemëll, palësa njëzë me pasë, shemëll, palësa gra më konë, shemëll, për 8 mars të cekim, shemëll, kam e thonën, valoj gjysë a ka një papare. A vëndë? Kam e thonë gjysë a ka një papare, dhe që që e dire, që shkoj dhe për mbrëmi që organizohen jashtë vendit me organizime, edhe mundet me thonën, obe, që shemëll të e shef, ato e shemëll sytë janë për me po, e sheti që shumë është mirë, janë të onë të pi, të cy, muzika për pëlqen, gjdo se në regullë, edhe jafke bo punën që shumë asë mirë, a i thotë, bësh, që atërë, thotë, mirë ke amë gjysë, a jenë konë kitë papare, që është hinë, bre, edhe shkam i thonën e masare. Po kur e ke pas në i moment më të bukurin tjetës për mes kangës, në kangë, në skenë, që të kujtonë në diqka? Momentet bukura kam plot, por e kësha vesu e kur u bona me grupin Korona, me Valtonin, kem pas një turnej shumë të mirë. Një një mujë, edhe aty ka pas gjdo ditë, tu se gjdo ditë, a gjdo vikend, i bëjshim shemëll me kërkesën e njerëzve që ashtu, i bëjshim shemëll me një qytet ka 2-3 koncerte. Koncerte. Edhe më vike shumë interesant, se isha shumë i ri, 21 vjetë kër u bona me koronën, edhe leku ishte, edhe respekti ishte, edhe gjdo sena dhe më të isha, shka ndodhi me mu, shka bo me mu, kështë do, a po kuptonë, po nuk ishte të unë ajo, se unë e pranoj atë sen, se unë kam sen shumë i ri, po fati jem, isha me grupin Korona, me Nusret Buqicin, edhe isha shumë maj fort, edhe në atë kohë e kam fjallën, edhe kalonin bukur, edhe kalonin bukur, kur do të që të shkojshim. Qa u bë puna me një kapare, marrët halea?
Atë ka parin, da. Atë ka parin. Ure s'jam kone t'i. As ke qenë atë grup, a? S'jam kone. Atë ka parin legendar. Yes, s'jam kone. Kus kanë qenë ata? Ata e kone. Salushi, Adnan Daci. Bekim Deari. Bekim Deari e kështu me radhë. E kështu me radhë, po aji nifet vendasi janë, nifet ajo është qashtu eko karakterin Beca, që e përshëndesim shumë. Që? Edhe eko karakterin që është një pa. Që bërë A i qashtu i ka të shaka që thire dhe i ndrëshon gjyre në zonit edhe dialektin. Ndash bëhet femër, ndash mashkull. Ndash i gostivarit, ndash i tetovës, a i strugës, a i Shqipëris. Më thini diqka, po nusën e njoftë në skenë, në muzika, po ku? Jo, nusën, nusëja ka qenë fonsja ime. Fonsja ime ka qenë. Edhe me një dasë mune në Ferizaj, ishin baba edhe nana e nusës. Babë gjyshja dhe gjyshja, dhe me thonë baba laku. Edhe unë e tuk në ati vjenë në paus, tëtë Aziz tëtë, a ka mundësi me këndu më kongën më i katili, tëtë se vajza ime shumë e donat kongë. A më nëse e këndon, tëtë të alëshej telefonin në të ndëzgjohi. Ta bile, folë të se shumë donë si kongëtar. Edhe unë e qështu si e i ri, ajgare, beqar, edhe fulla, edhe marrë vesh, edhe me shok, bëjshim ajgare, edhe masani, kush me qena jo, shemëll, nusja ime, është vlezit i ka muzicenta, i ka muzicenta e ka Samirin, klaretistin e njoftën, do me thonë që ka punu edhe me mu, edhe me shyret e venilin, edhe Gzimin, edhe Agjallarët i kom muzicinta. E vlohim Gazmendi, shumë maherët, kur punoj shonë me koronën, bashkëpunoj keme e këta, vlohim. Edhe aj, mandej ishte si loj mësitit, të themi, të Azista, qështu, të familja Joha, të Bacarasim, të qështu, e ko një qikë shumë të mirë, a bisedoj, po thash, nëse unë shte mirë, Pse jo, kur masarej, dull, muhabete, ajo, kështë dashë shumë. Fonsja, dërë trokasin, që në... Po bëjt pak ajgare, po të tregoj të vërtetën, për ndryshone edhe e misht i kam... A nëse ka po andër, pas taj safshtirë kam e pas me burin këmëtar? Jo, kam shumë mirë kuptim se i thomë këshire, më sëmban shumë e shumë zonë se i ki vlaznit qashtu. Muzikanta vetë. Qashtu vetë i kije. Të me thonën, edhe para se mu martua, e ka dit jetën e muzikës e i ka pas të shpia. Vlazniti ka pas muzikanta. Do më thonë të ka mirë kuptu, absolutisht. Ka mirë kuptu se e kemi profesion, rrujmë familje. Gjatë këtim mirë kuptimi, sa fëmi kini bëmë? 4 fëmi kam. Tre bëjë, sa një djarë. Bile kam qef me po kaloma shumë, po nuk vëdojnë të ashtë. Me kanë bashkëpunën ma shumë, Aziz Murati, me kompozitor, me tekst shkrus, me... Po, na imë une si gjithmonë... Apo e në të shumët? Po, për kongë dasë ma shë edhe kongë për popull, bashkëpunoj me Sami Aliun. A, Sami Aliun, e përshëndesim. Po, e përshëndesim Sami Aliun. Me orkestrus bashkëpunoj me Ardian Kastratin, do me thonë që kemi... Ardianin ton? Me Ardianin, po. Ardianin është gjigant. Me kompleksin M Production, ta shkështu në... Aj, aj, aj! E ke orkestrë në grupin, apo... Po, grupin Gazmendët, ata me dëvërtet janë muzicinta... Gazmendët! Grupi Gazmendët, dhe për shëndes, është Vlau Gazmendi, është Niti jenë Edmondi me saksafon, është Nusreti me Sincolo, është Behari me Bas, është Vlau im Senadi me Tarabuk, edhe është me Tupan Bashkimi. Aziz Murati, ishte knasi që t'kisha më safirë, kemi bisedu gjëra... Knasia është imja... Në mjërë më të sinqertë në nga ke thënë gjërat nga jeta jote, e një njeriu që unë lirisht e quaj idealist i këngës së bukur, sa i përket zërit ta ka dhënë Zoti dhe ajo sigurisht është për t'u falenderuar. Po, falenderimin nga onë a jonë është derin qilë që na erë dhe musafir e që na këndonë këngë të bukura dhe qa pëdonë me na kënu që tashë vazhdim. Knatësia ishte imja inderum, jam ardhë me shumë dëshirë edhe biles për të regoj drejtë, më ndali policia
Edhe i thash. Mos mësuj që të kanë dënuar. Nuk kam, jo, s'um kanë dënuar, më kanë dal policia, tha pse po gutesh Aziz, thash besom thash i nderuam, thash kërkoj falje, e pranoj gabimin, thash hongra i ftar, thash. Pak si shpejt thash, edhe ja kumdon fjalën kolegu tim, derumi tash, Naim Abazit, jam në emision të Naimi. Bali tha të falë, tha Naimi dhe të regojt që derimet janë bo shumë shtrejta. Që shumë sa vabloj. Falemderit shumë, që kanë pas konsiderat, po talem skenën që të na këndosh këngë në vazhdim që quhet... Asni lirë e asni lek. Asni lirë e asni lek. Bo. Sa bukur leku në ke barazu me lirën. Me lirën. Aj! Ishte knasi, për kalëm skenën, duar të vitit e botës, shum, i kemi dhe e të tjapin, azim më rrëmë, skena vëti. Shumë, falderit, respekt, falderit. Sunt apre.